se do prisma. Não discutou, não vai para prisma. Mas tinha um debate com o Paris Dieto. Até em duas vendas. Bom, debate na coisa, é feio. Se você não vai, vendas o Lula da tua chanesca. Eu me chegou, pode isto é hecho. Deixa eu ver. Shmendesh, shmendesh. Tani do thoja dhe unë vetë. Problemi është që kjo ka fituar një qytetari pa yll, tani edhe me atë xhaketë krave. U bën 3 dekada që është kështu. Pra, dhe kjo është pjesë e trashëgimisë tani. Kështu është koncepti i trashëgimisë. E kaloi sprovën domethënë. Jo, po e ka kaluar sprovën pavarësisht debatit që do zgjatë, apo zgjatë debat gjithmonë. Sa më tepër kohë kalon, aq më tepër ajo bëhet e paprekshme. Derisa vjen një moment që dekontekstualizohet fare, pra nuk përfaqëson më gati asnjë epokë, është thjesht vepër arti. Për shembull, ti kur shikon një vepër të Jean de la Croix, nuk përfaqëson më ideologjinë e Napoleon Bonapartit. E ka qenë periudha post Bonaparti etj etj. Tani është vetëm vepër arti e pastër, pra zhveshur kresisht nga ideologjia. Luvri burrë me tambonë Bonapartit. Mas 100 vjetëve nëse do jetoj, po pra burrë si vepër artistike gjithë veprën në Holland atë kohë. Po doja të thojë gjë tjetër. Po pra në momentet e dezematizimit të veprës së artit, kur nuk ka kumt, kur humbet kumtin për cilën është kriju dhe ngelet vetëm arti i pastër. Që do thotë mas 200 vjetëve, komunizmi në Shqipëri, mas 200 vjetëve ne jemi në histori. Inteligjenca artificiale ku diçka do jetë. Do jetë si të flasim sot për një baston që është gdhendur në kohën e Tanzimatit. Që mund të ketë brenda një falëndrim padishahut për që është komplet e desematizuar nga kuptimi ideologjik dhe politik. Qartë, po çkusur kanë të gjithë ata që vinë qendër Tiranës, si ti ti shpjegosh që kjo është një tablo komuniste. Kusurin e të njohurit të historisë së Shqipërisë. Po pse është pyetja e dytë? Ka një pyetje e dytë të historisë. Po pyetja e dytë është pse? Pse? Ju vazhdoni të jeni në komunizëm, keni nostalgji. Jo, më jesh se këto janë luan e gjithë bota. Po i ruan muzeu, po i ruan aty ku ka vendi. Atëre ke një shtëpi kulture, një qendër kulturore qytetare, Civic Center quhet, në Berlin, e cila ka një mozaik jo të këtij dimensioni, por një 200 metra katror pojer dhe nuk e kanë hequr. Edhe ai i gjithë me simbolin e periudhës DDR. Po, të dëgjoj, ta gjejmë Auronin dhe shkojmë na. Shkojmë në një publicitet skuter për mendimin e fundit. Kush i shfutoi valës parë nuk i ngjet më njerëj, më është absurde. Po.